Bahan, atë në Gjermani që shpjajshin orizin me gulash, kështu përzine. Olo, i bëllë shishëm ish. Me shti mamen me bo që është të nejser. Amor, ju kështu i langë shumë e kon orizi, pak si i thot, me gulash që pëhajshin, që a i shishishëm a i ma. Ani që është të. Mi, I say, mama, mi, look, you, oriz, and mama, mi, tomorrow, oriz, mi. Understand? Yes, you, good, oriz. And me, tomorrow, my mama, good, oriz. Pse you, not oriz? Me? What mama, you, what, you? Me, finita, no. No, talk, yo, no, mama, yo, girl, يعني what, يعني yo, يعني I not understand you. Me, princess. The princess, Alex. Go, race, Makai Zelba. Me, princess. Say you no essen, you, chak. Me, man, you, girl. Normal. You go, race. What problem, you, boy? You go read chak me eating. No, I'm sorry, me princesa. No, yes, no. Me mbretëresh. Përshëndesh, ha? Me angel. Kani lule, rozë. Olesh, gotë lule, pas të gjash lule, hej, adë të angrina. Të bojna chak. Lule.